Pas dështimit të seancës së gjashtë radhazi për konstituimin e Kuvendit, Kosova mund të shkojë në zgjedhje të jashtëzakonshme. Kjo për shkak të mungesës së vullnetit për të gjetur një zgjidhje për kryetarin e ri të Kuvendit. Vetëvendosja si parti e parë edhe pse nuk i ka votat e mjaftueshme nuk pranon të ndërrojë emrin e Albulena Haxhiut. Vetëvendosja ka qëndrimin e qartë. Prandaj është e rëndësishme që të çbllokohet Kuvendi. Besoj që qytetarët e Republikës së Kosovës e kanë tepër të rëndësishme që të konstituohet Kuvendi dhe të votohet qeveria e re. Nga ana tjetër, opozita ka deklaruar se nuk do ta mbështesë Haxhiun në asnjë rrethanë. Kjo është pengmarrje e shtetit të Kosovës për tekat e një partie dhe të një njeriu e të një kandidateje. Sikur dëshironin zgjidhje, kanë pas mundësi edhe sot, kanë pas mundësi edhe pardje, kanë pas mundësi edhe para 4 ditësh, njëjtën mundësi e kanë edhe pas nesër që ta ndrojnë kandidatin sepse nuk imponohet kandidati kur s'e ki shumicën parlamentare. Problemi themelor, pra është që këta s'kanë shumicë parlamentare, nuk kanë numra, siç thuhet, për ta bërë qeverinë. Mimoza Kusari Lila nga Vetëvendosje tha se kjo situatë nuk mund të vazhdojë përgjithmonë. Është e paraparë edhe me Kushtetutën e Republikës së Kosovës se 30 ditë pas certifikimit të rezultatit zgjedhor është e paraparë që të konstituohet Kuvendi. Ai 30 ditësh është ditën e diel, me 27 prill. Apo nëse e shohim me ditë kalendarike, një pas një mund të jetë edhe nesër. Do të thotë se marsi ka pasur 31 ditë, prandaj kjo situatë nuk është se mundet të shkojë tërësisht në pafundësi, mund të sjellë në një rrethanë krejtësisht tjetër, ku diskutimi i përbashkët me subjektet politike po afrohet gradualisht një datë tjetër e zgjedhjeve. Kandidaturës së kryetarit të Kuvendit dhe nënkryetarëve do t'i duhen të paktën 61 vota për t'u zgjedhur, dhe nëse procesi kryhet të dielën, kjo do t'i hapte rrugë formimit të qeverisë së re.